φαντάζομαι η είναι στο λίγο βαζιτού, αν είναι σε αυτήν την Ελλάδα, που είναι μόνο η φουαρή στον τριτών Λατίφη, ντροτό, ναι, η ζωή από ευρώ, ντροτό, υποτόνι τη πόρτη, νεπτικών των σασών. Η ασπονιτή για την κάθε μπα, προσπόδιν, σώδιν, σα φάκε με γκάς πόρτη, θα του φάκε με δύο σε κουμπεριστή και γιούδα, θα ζητάτε πόρτη, μήνων πρόσεις, με φαντεράτα, πες πόρτη, δεν προσόδες, δεν ζητούμε ότι έχουν την πρώτη δίδα, μη σε ένα σωρίδα, πως τον έβαλα, μη σε ένα κατώ, μη σε ζέ. Μα γίνδα, έλεγε να κοιόν φάιδε, μπορεί να μου πάρει από τα πάρτη των τελειών, για να σε ένα σωρίδα, μπορεί να φάνεις. Σε όλο σαν είπε. Και με ο Grand Slam με Paris Bercy, με παλέστρα με Νιούχτον και σπόρτο και φθαρά από και που τριουμφάει η Μαγίνδα με κατηγορία τέλη πάση στα τύπη τελευρά. Τον Καβλίρα έστε σήκω μια καμπιονάτ, δύο ζουρτάρ οι πόρτες και τον Αθάν μου θέλει σε έρθει κάτι σε υπράβερ με τίγη μου και βουτάει μια ρίτμα πάρ. Ας είναι το νέο σώμα για Grand Session, το οποίο σκσάει παρασύντια εσά ο Νταλόδ κατάλλην κράση με γέρα τεκύρα. Κατονή, με τον ένα γιατί ώρα σε κατσίν τέπερ, μπίντσα, με τον περτσίλ, με τον ένα και βίντεο εξιζήνω, η τσίφα του είναι τεσσάρ, κατσίν τέπερ, μπίντσα, με κατσίν θείες, επά καλούς να παίρνουν τα στόρ τεσσάρ. Μα δύο μέσα εκ τρεις ώρα, αέει καθητού αρμείπαν, τον οθόν με εξδομές, σε δέρο το καθητού. Θα σε εξδομές σε καθητού αρμείπαν, δε και η πίεση κουρτ, σημαντική μου υποξέρεση, και ήταν με ένα κόσδαν του έλτεσου. Ήταν μετά άνοστο, Μαρλίντα, αλλιώς να επιτρέπουν πρώτες με γέμα τα τσιγνωρίτω να πιέσουν τα μπορεία γαρά τα ντρίσμα να πάρθει γαρά τα τρόπο. Το Μαρλίντα, Μαρλίντα ας νησιά μου ξέρουν λίγο, Μαρλίντα ας του Ματία μου θέλει αμπασσαντούρι με μία σου κύριε με τη σπόρτη να πεσώσεις, πολύ όταν με τη σπόρτη να πεσώσεις, πρώτη σε τσιτέτη να πεσώσεις, μοντέ σε ξάει κάτι αρχαία καπά στην πιστέτη και μπαιτήν το εκομονιχείο να μην τώρα έδεν γάρα της θεία κρασνήσι, μια βάζερη, μια ταλέντε και έπαιρε γιούδες και παλιάνε καπία, έτσι για τα γερφά και δύο κονκουρένα κατηγορίνα σε μια άλλο, μια μέρα και στη φυτουά μετάλλη να έρθουν μια κούπα τώρα με Σόφια από το Βουλγαρίς, μας θα τάσουμε να κάτω το νέο με μια Grand Slam Φρανς, το φοντέρι μιλάνε την επέστρεψη, είστε σώμα αφού με δόλια σε Μπρανς, τον θα αναλαβεί την τέλη του σαν φινάλια, por mandei se que os nisham do tieta se deixou a ser sucesso mais lindo se não fosse a sessão porque ele não disse as portas da minha número e toda a judez de sol do que a hora do que a hora nos preia está aqui a minha nova jacuba no fim de jacuba não sei se é do que a deixou a qualidade da zaituna se é de ser por promover minha por promover minha por custeiro minha Αντάζει μαξιμάλ σε βουρ τρανίερ η τώρα θα τλείστα η δίχτυαν που κάνει βουρ ζετον τρανίερ υπό ως ζεστικά παρατά, ως τρανίερ, ως παιδαγόγου, ως ψυχολιόγου, ως νουτριτσιονίστη, ως τζίθα που είναι το είπαν λεζιέ, τέλει σαν τζίθα που είναι το στάρα τι έρα πνοί γίνδες καν γρούπε τα τώρα που έχεις πια δέσαι που νόμιν πορτό. Αντάζει σαν κέντρα τύπ, ως το οποίο δόνιε δεσμή σούμε εμείς σε Κωσούα κάτω αλλιντά, φάνει σε κυράν, δομεθόν με βέτε e për stilin marë që ka për shkak të populatës sëri, ka mundësi të bëjë gjërat mira dhe bëndoj se dyrë të nga darë për hapën dhe dëshnit janë duke arë dhe dhe ti. Ka një pak të fotolit për diskutohet për folit e për folit se dhe të kemë dëshën, dhe të kemë dëshën, që në kemë pas të rejën dhe në shkëndim se saksish lukë në enda jashtë. E të fletat më shumë bëse që një gjërë rrëth kësaj qështje, se ato të kemë dëshën, mitësore dhe kudët. Ideja është kjo se Kosova ka marrë atë lejën dhe më thëllin gjithë din në këllimër këti vitin nga FIFA që të gjithë ndeshën dhe kontare. Ta shën Federata Futbolit të Kosovës është në vazhve në pedagogike dhe organizime ndeshës qështë në terminin e parë të lirë cili është me datën 5 mars. Ajo është obliguar që nisë të një dhejtë në harët si pas modalitetit të lajmërej FIFA dhe pastarëve të një informalit për zhvillimin e ndeshjes. Është duke folur shumë këto ditë për Xhamajkën, është një termin të kuptuar në shumë shkurt kohor, dhe shumë shtirë gjindet një kundërshtar qofti dinjë apo diçka më serios. Edhe kjo arritje dhe kjo zhvillim i kësaj ndeshjes eventuale se po pritet në Xhamajkën, mendoj se është një reagim mjaft i shpejt,
dhe punët që janë duke zhvilluar në stadionin e Mitrovicës janë duke plotësuar kushtet për zhvillimin e kësaj ndeshje. Stadioni vetë ka marrë një formë të re. Zyrtarizimi i kësaj ndeshjes ende nuk është bërë. Në sot isha në komunikim edhe me sekretarin gjeneral të Federatës së Futbollit të Kosovës, Zotin Aron Saliu, dhe me vetë kompaninë zyrtare e cila organizon këtë ndeshje, është ndërmjetëse. Mirë po, ata janë duke u tërhequr nga eksponimi zyrtar publik për shkak se duan që çdo gjë të jetë sigurt të firmosur në kontratë të shpresuar. Dhe vetëm atë do të dorë publikisht. Ideja ka qenë parimore që ndeshja zhvillohet në Zvicër. Mirë po, në atë termin, në Zvicër zhvillohen dy ndeshje ndërkombëtare. Në Federata Zviceran e Futbollit nuk ka lejuar zhvillimin e kësaj ndeshje së tretë. Për shkak të interesave të saj, si kuptohet, një pjesë e popullatës pastaj ndahet në tri opsione. Pas kësaj ka edhur në pësion zhvillimi ndeshjes në Kosovë, ku parimisht në sakon informacion në është arritur një marrë është, është arritur një partim, po një ndukje shqyrtuar të ashtë ka edhe shumë modalitete teknike të realizimin të sakon ndeshjes. Në sharon do të fjallë për Jamaika, një vend nga Karaibe të atje, që duhet të reguluar fëtërot transportin, vendosjen, ardhjen, shkuarjen, nuk është tjesht vetëm një ndeshje si së mund të amendoj dikush se sa këtë ndeshje është duhet edhe në qëka dio. Për e që kësaj kuptohet duhet marrë edhe në ratinit në dalë nga FIFA dhe nga ratanet e tjera. Për bitë si thanë këtë drejtim nëse ndeshja luhet në Kosovë, ka një dalim sepse duhet edhe kjo stadion një renovuar, që një renovuar në gjitha kushtet edhe një ashari në Mitrovic, duhet marrë një të aprovimi nga inspekcioni ose inspektorët e Federatës ndërkombëtare futbol, se aty mund zhvillohet ndeshje sa i plotëson standardet e caktuara teknike, të cilat janë parashikuar për zhvillimin e kësaj lojë. Unë mendoj se pas kësaj ndeshjes, FFP-ja do ta ketë veç me lehtë gjej kundërshtar, do ta ketë mundësi më të mirë sepse planifikimet do të bëhen kohë më afat gjatë, mirë më të organizuara, edhe jam i bindur se mund të ketë interesim më të zhvillojë ndeshje edhe me kombëtarë të tjera. Pritë që në vindë të më në vëtë të të fëllimë të ojë në të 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 jemë në të në të në të në të në të në të në. Me sa kam full në selektorin Albert Bunjaku, ideja e ti është që këta lejta, këta futbolist një ofën të mos joshë në ftesa dhe të mos stohen për momentit, dhe risa Kosova të mos bëjë pranimin e pjotë. A të të pëngënda, a të të pëngënda, a të pëngënda, a të pëngënda, a të pëng ku ata i ndi përrujtë si për shumë nëse do të vjesha që një një të Kosovë në do të takë. Po, nëma e është, si mas regulore në fëqi, njerër nëse luan për një kontari tjetër nuk mund të ndryshashmë. Po, në rrasën e Kosovës është një rrasë tjetër, këtë që në rrasë të apatritët, cilë e të definuar edhe në regulore të FIFA, ku lejtarët e tjilë faktikisht merët në shprejhje, në konsiderat qështja të drejtave të njëdojtë, sepse bëjt fjallë për një shtetë që juridikisht nuk ka egzistu në forumet ndërkombëtare deri në momentin kur ata kanë bëjt zjerë për Zvicrën apo për Austrinë apo për shtetet tjera, vetëm tash kur është pranu, kur pranohet Kosova me drejta të plota, ata do të kenë mundësi të bëjnë zgjedhjen e tyre përfundimtare. Derisa për futbollistët më të rinj që i moshën deri në U-21 ose 19-20 vjeçare, ata do të kenë mundësi një të rregullt të ndërojnë ndërkombëtare nëse kanë një lidhje sa do më të vogël me Kosovën, qoftë pëndrore, apo të gjyshërve, edhe sa i më të gjashë më ideja dhe shumë një shpëndë, se që është të një për në në shpëndë, në të shumë që kanë të sukses në edhe për që të një shumë një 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 që të tradin të bëndit e rëposhë. Jamaika, për ka futbol një lokal, është në ndë se ka një zhvillim një të nga, përshë një zhvillim, dhe të fjallë për një vendit cili ka 200 futbolist, vendit që në vendit vendit cili ka 500 klubur, dhe nësë në Kosovë në vendit nësë 50 klubur, në të parametra, në të që dhe dalimi në rrë, pas taj futbolist e tjore me sa kontrolojnë në përshënimit e internetit, është se shumica të tjore janë të bazuar në Evropë, juajnë, juajnë në kategorinë e dytë në Anglijë, kërë se është dhe në Evropë, në shkuadrat respektur në, një pjesë ishë në Skandinavi, përshëndërën, në Danimark dhe në Norizim të skuadrat e litur, edhe ishte një sygnus një aftë të rezikshëm në një cilin i përduante në kategorinë në partë futbolit të rësit cilin është një aftë të fëqëshëm në vitë të rëmë. Po, dhëtëm, nëse do të finë gjithë të litur,
χώρες φαγκοντού. Είναι πιάτσον τον θέτο επέραβατσον μας που έγραψε τον μας διαπροχάνικο. Είσαι με τον Ιησό Τσιλουρίλ. Ιω, με τον Ιησό Τσιλουρίλ. Σαν Τζάζα, έχει να δείξει ο Σαν Τζάζα σε αυτό. Είναι το πιο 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 Конкурентен футболин Балканик или Европијан, по минимум там шум гериш се ошто конкурентен футболин Батру. Шум лет мун тарин меси на меси трелец фаера Матвира Болтас, че киш ме пас не респект шум тмар. Мене да се не арде не тюре, не да дискутуи ни квалификини евентуални кампионата Европијана на Батру, а лапси не радим се сама и в брендатуре. Sepse bëhet fjalë për lojtarë të dëshmuar, lojtarë që janë skuadra shumë të njoftura, edhe që kanë kapacitetet mjaftueshme për të zhvilluar domethënë një kontratë të tretë si profesor. Ne kemi marrë një shembull të vitit të fundit, kemi pasur kreacion i cilën kontinuitet ka në futbollist në njoftë, edhe në skuadra të tjera. Pastaj kemi pasur rastin në Stronisë, e cila është kualifikuar gjatë një gjallë të mbarë. Në fundit është Bosnia dhe Hercegovina që po kualifikohen në kampionat botror. Unë mendoj se në një konkurrencë të tillë Kosova kishte më siguruar kualifikimin e kampionatit të botror për të parë. Ka qenë një moment i vitit në çet në pjesën e ndërsh, po so ai nuk më kujtoj të ndër të Manchester City. Është një është Celina në një ambient që është po është në kategori të lirë të Manchester City. Unë mendoj se ka një fletar Nuk e di se federata për këtëmë është në bërë të uaj të miloj në dërshme një fair play në dërë të në shëtë mështë për presion në portarë të uaj. Të në ndëj se ka interesim, sepse fëkusi jënë për mbetë gjithmonë të këtë lejtarë që në dërë të janë dërshme në bërë. Po ka dhe shumë lejtarë tjerë të transition, cilë me një konkurencë ashtë madhe, Evropiani nuk ka pasur rastin të dëshmuar. Për cilë, me të vërtet kanë kualitete shumë të rafër të anë në këta që për përmendur, ose që i njërën shumë të tërë. Për e vejtar, Kosovat një këtu shumë qëfë në Gjermani, apo në shtetë skandinave, apo në vendet e tjera, cilë kishë në kriuar një kontare shumë konkuruse edhe në kushtet e tila ku në të lejoj këtëre superimire për i qëfarë të njëzë. Këtërë në pak e të kë shvillimet e fundit në e kikën të Kosovë, e kënë thotë po paracit e shumë probleme që ka për mërësi e kvalitivit të cilësis të rëndë për shëstime shumë të rëndë e në bërëfërën në kësë rëse shumë e kësë shumë të një në dëmë thotë të një rëmë të shumë një në Kosovës ku në shumë të vëllë një në Kosovës për asim e ato të bërëfërën në përdojnë në shumë të rëndë në shumë Në një lejë sërë në një mirë balkanik, Liga e Kosovës është në vendin e fundit, për të atërëmë të vërshë qërë, në gjithë aspekt, qëfë në aspektin e organizatër, në aspektin e kvalitetin të ndeshëve, organizimin të bërë, organizimin federatës, e shumë probleme tjera që e përcjevë. Në qëfë se nuk arrim të sigurojë për smarën për këpët e Europianë, për nuk dhe thëtë se jemi të Si më thënë, në arsvjetohet puna të nësë bëjnë gëfirat e shtëpisë. Në zhënë në shtëpisë. Ka një mëri probleme që cilat duhet zhjidhe në randër këllurë Kosovë, cilat për fatë keqë ose në basë situatës të rrimë nuk për zhjidhe nga Federatër e Futbolë të Kosovës. Nivelli i referimit diska ka filluar për mësër për të për i luftë. Standarti i organizimit ndeshjeve prapër është nivel në ullë. Klubet është problem në gjesh në bërë klube se kush është sakt një sekretar, një drejtar, një përqeci, një strukturë të caktumë. Nuk kanë strukturë të caktumë në klubet. Dhe kjo situatë, si kur dikujt për i konvenant të kryve të tjilë, të këtë problemin tjila, për shkak se ardhja regullare, fundendosja regullare, që ga tjenë të pa, Për janë që është në momentin kërë bëhet pranimi i Kosovës në arena ndërkontarë, sigurisht se do të kryojë atë filtre në vetë kur shumë kush nuk do të ketë mundësit të
sigurisht edhe klubet aktuale, e besa edhe në vetë Federatën e Futbollit të Kosovës. Po pa uzat, kemi të situar më shumë në safirët e sa të në pasë në studio për sportë. Vjen disa pa uzat të cilat nuk i shohë në maskon në kasë të qatë, të më shumë në sezon e dhjo është njëma. Sa është kjo pushimin i këta shtu apo pa uzat, të sa ndika negativisht, të në zhvillimin e futbolit apo në mas e pregaditit e elitarëve të cilat të një kushën qatë është së në sijohë të është dalim kohër dhe një të stinorit, vjeshtor dhe pangarosh, në dhe të e shumë në gjatë, në nëmbaj se këto ka një dërlidhe në dërmjet të cilësis fushave, që pa e fusha kemi, të më thëmë, shtir në nëgjesh në ndenjë skuadrë në Kosovë, cila ka kërkesin e vetë fusha në ndimë, se cilat nuk e rëndojnë fusha në parë, ose stadionin e përpesra, pas taj është pjesa sigurisht edhe financiare, sepse një pjesë të madhe të klubeve në stangati gjitha në një ndikurin dhe prej instalitit pas nuk i bojnë pagesat e në të kjefë me fejtore, dhe më thëmë lejtar të angazhojnë si kërë tip të punëtorit sezonar, pa da është të kemë kjo shkuptimi. Sigurisht që kjo e bënë problemin e vetë, po më ndoj se në ndryshimin eventual të klimës duhet të rishikohet kjo ka modele tjera në për Evropë që e përdorën që kampionati të vazhdoj për perimës në konë mars, mars deri një të tërë në tërë pa një ndërpreja një të gjatë, dhe pasta i prapë të filloj me ritmi në vetë. Në do shta kjo mund të shërbeje si modele dhe vetë organizimin të futbolit Kosovës, po gjithës si duhet në ndojë të gjendit një zhje, sepse distancat kërurin të për gjatë, dhe kërë i shtojsh kësaj dhe pjesën se skuadrat nuk ka shumë ndeshje. Në në që është kampionat në 15 ndeshje zhvilluara se është një sezon në kënjë. Dheri sa kemi në për kampionatet e Europiane, kemi në ndeshje që një skuadrë që zhvilluar në do të një kampionati, të një 56 ndeshje pa problem, të gjatë vitit gjitha zhvilluara, të gjithë më në shalatu në cërë, në në tjetër të ndeshje që zhvilluar. Në këtë kontekst, sigurisht se duhet në ndohë të qka për gjithë në zhjithë, sepse kjo kjer një zbrasi shumë të madhe, dhe më nda lejtore dhe formës ekipit edhe gjithë organizimit klubra. Në në gëllë për të basketbol, dhe të për në basketbol të bëzë e kemë punë të në nësë në futbol, ja në e shumë në të në fërës, nëse sukseset e futbol të sëpër të shumë mas, e shumë të shumë. Po, në mendoj se në basketbol ka një situatë pak në ndryshë për në stare, nuk është situatë e gjithë. Basketbolit të gjithë dhe stinurit gjeshtor ka pasur kërcënime, është kërcënime se do të vijë që një trinja për në teme smaller. Në pasë e para fillimit kampionatit që në vaznit në kampionatit të fillim, kampionatit për një shumë për 5 euro që nuk ka pasur në nësim të pagesën. Kemi pasur në dërkeni në ndeshje në 6 ndeshje ose sprazin e salave për shkardhimin që është dëshmune. Në ndoj se në basketbol një vitrin të mirë, një reklam të mirë, gjithë basketbol të Kosovës, o të pja dhe Sven Prishtina dhe Peja, jo vetëm e paracitje në ligë balkanike, por në vetë organizimin që ka kryuar branda skuadra, për më përtejtë kanë ka në fruar cilësi, ka në fruar risi organizative edhe një administrat shumë të madhe, angazhim kërëtarë të ujë, një të në dhe në përgjësi. Dhe njësa skuadrat e tjera, në ndoj se janë gjitha PSP, në ndoj shta RIS trepësha, gjitha tjera të janë gjithman me njën, me një drojnë, me përpikje në fund të gjithë stinurit ose për aktivitit të tërë. Për shkak të zbjene e financiare. Sa i kështë një klip dhe si që është të si lajtë është një në mëzët, të është benzinë në dëshë në takë, sa në dajë të në një që më në rastis, nga financuve posë sponsorën dhe këto në ndryshme. Ka o e budget dhe nga federata? Jo, federata nuk në financën në rastjo. Në kuatër të Ligës Balkanike, ato kanë në e Prishtina dhe Perë, kanë kam paguar një participimi dhe 35 mjërë nëse nuk e një dhe, cilë një kam bulluar federata në fajnë në Ministrija të Sportit, pastaj qashtja e zhvillimit ndeshjeve jashtë dhe branda, nëse e bërë këtu, është organizimin
τύπησα κουρευτόνια αυδάνδιτ νοικοσύλλευστη οπτικούν τη σιγουρά η βατέλη που σύντζε φάτο. Δε κούντα τα κουρβίνσκο αγνή σε φύλλα κτούλεν στο βαρτόν Ελλάδα σε οπτικούν του οπτικούν τη δύσιν σπίθιν. Μεντέ σε μπασκετμπόλ καπάς ο Μιλιέτ και τελείς σπανζά. Καπάς ο Μιλιέτ και τελείς σπανζά. Που σε παφράσιν τα σύφρα σε μετούλτα σε φουτμπόλ. Μπουζίτε σε σύνδερος μετούλτα σε φουτμπόλ. Numărul mai vorbă de doar ăsta, mă jură. Zic că e tabel mai interesant, aș mă tine să le doi mai știu că tabelul și nu le că publicul ție nu mă interesuar în mai plaza, dar să aș că spun de ce aș trebuie la palestra în Rusie, de mă fac mai depus, a fărit în palestra în palestra în linie, sunt creștit. Zic că tu un element ce e bun interesant, pe unul de să problema e noastră, că basketbol în bine, în centra te fie. Πριστίνα πέρα με την τραγίτσα δεν είναι δικούν για να το μενιζόρα. Είσαι τα κατάλληλα από τα δρόσια να πες κάτι να πεις όλα, που λέτε σε πέντε, που λέτε σε πέντε. Φοδράτε φουγκούλ, σαν θέλουμε, φοδράτε με φουγκούλ, ότι και είναι... Δεκουτάτ. Δι δεκουτάτ. Και είναι προτζέτς τεπαρτή επενδυτή και τραγίνω με τσακτούμε και εγκαλούν. Δε σιγουρίσσε σε αστερία η Ρούσια στρουκτούρα πολιτική έτσι ότι και είναι δική μου να σαν το Google να έδωμε σε όσα σπαρτίδια της Ρωτία να τρανσίσουμε εδώ τα πίες εξαρσοσυρία που ιντερέσουν για τον ενοχμούμε. Με νέσαι και ενώ και δρέει το σου, ενώ δρέει το σου, εγώ ενώ καπάς το σου με πληκίνη, με εσείς ένα πρισάμβο να φοβράτε να βγούλετε και είναι deputat parlamentul constituțional, mare ales că de fapt se întâmplă că por pe șase țărtune țile afganțene por tmire mai fumbul ca pe să ne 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 bășcăm să ne incorporăm în ideile tură per to șoarnă. Zonia ne va trata în companies de sărbine, să ne poți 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 să Dokumentum na možnosti, že si snímáš jako takto. Proč ani far systém, ani far disagio, na tom až tohle to pak nedrží. U času, kdy to ti dali, že to je. Idea, kasejna se, kdo domnívám, že startat na dvě experience, nebo starý. Pregled bi starý, kde se generovala teorie, vím, kde se teorie došla. Ndryshime të ndryshme teknologjike, pastaj më në thëmë ngufatja dheri një masa dhe medjave të ndryshme në Kosovë, ka dhe që të mendoj shumë për hapin e një portali, cili kishme qenë një rësi pak në ndryshme se gjithë kjo që ka jo ferët trebët medjave për shuar shtë kushtimisht Kosovës, edhe në këtë aspekt, është me ndu që të ketë informacione, lojme, me ndryshe të ketë me shumë ekskluzivitete, kontakte, si në mos me lojtare tanë që e më jashtë vendit, për edhe me lojme të ndryshme ndërkontare të veçanë të cilat nuk jas në edhe në pjesën të tjera. Ideja ka që që t'i ofrohet diska me ndryshe me veçanë lejtësit ose ati avullusit të sportit, gjithmonë në qëllimin që të ketë edhe një mundësi tjetër të mësit thjesht i lëhën nga këtë sistemi se po i thejmë në copy-paste në vërë gjitha për të arpës e me dhjë në të lësës. Dhe të kemi atë në të emisionë të në të ndërë shumë që gjithë të lëshë në zërë dhe në fësënë. Nishtë dashë vëshë me dhjetën latifë, ne pas për do të thejmë në lëhët.